Toga është sheshtë. Përse vallë na kanë mashtruar? Koncepti i Vedave mbi universin është se universi përbëhet nga planet ekzistencave me frekuenca dhe vibracione krejtësisht të ndryshme nga njëra tjetra. Toga është një prej këtyre planeve apo planetëve dhe ndodhet mu në mes të gjithë universit. Dituria e Vedave nuk gjendet as në për libra, as në për shkolla, as në për televizor, në për filma, as kund. Dituria e vërtetë e Vedave buron veç nga revelimet që na bën avatari Prashantri Vedi. Këtu do të pareqesim universin si pas diturisë avatarit, por të interpretuar gjithashtu prej meje në Shqip. Toka është planet, realisht, pra një plan eksistence, gjigande. Ne njerëzit që jetojmë këtu, ndodhemi vetëm në një pjesë fare të vogël të saj. Toka quhet Bu sipas Vedave, pra një entitet i gjallë apo perëndesha, Budevi, dhe në fakt fjala Bu lidhet dhe me Shqipen, me B, Ba, sepse Toka quhet edhe planeti i bërjeve, i veprimeve. Në çdo kohë, në çdo moment, jemi duke bërë një veprim. Në këtë pelg, apo në këtë pjesë ishulli të tokës gjikande, ku ne vendodhemi, kudo anash, sipër, rreth e përqark, rreth e rrotull, ka pengesa, nuk lejohet të dalim. Nuk ka vetëm një tokë, pra ka shumë pelgje apo toka, pra terrene, me oqeane dhe detra, brenda tokës së madhe. Ne ndodhemi vetëm në njërën prej këtyre tokave. Brenda tokës së madhe, toka është në qendër. Toka gjigande e madhe është në qendër të këtij universi, pra ajo qëndron. Nuk lëviz, sigurisht që as nuk rrotullohet rreth diellit, siç na kanë mësuar gabimisht në përshkolla. Pra është fjala për sistemin geocentrik. E gjithë toka e madhe ka gjithashtu aksin e vet qendror që quhet Mali Meru sipas Vedave. I gjithë universi përmban 14 plane ekzistence, dhe toka është një prej tyre, në fakt është mu në mes të saj. Të 14 planet ekzistences lidhen me njëra tjetrën nëpër malit Meru, aksit qendror të universit. Çdo aks i çdo toke lidhet me aksin e madh qendror. I gjithë planit toksor, toka gjigande, mu në mes të universit, si planet, pra si plan, quhet Bumandal. Planet ekzistences si për saj quhen Buvarloka, Svarloka, që në gjuhën popullore quhet dhe ndryshe Parajs, aty ku jetojnë perëndit. Si për saj gjendet Maharloka, Janaloka, Tapaloka, Satyaloka. Planet ekzistente poshtë tokës nuk janë ferre, por thjesht plan, planet, apo plane eksistence me vibracione më të dëndura se këtu. Ato i quhen Atala, Vitala, Sutala, Talatala, Mahatala, Rasatala, Patala. Kur qenjet poshtë udhëtojnë në planet e sipërme, ne na duken si meteor, si kur po bien ylli, etjerë etjerë, dhe nuk e kuptojmë këto gjëra. Yjet e vërtet duken kështu, Si që duke në figurë, ata nuk bien, por ndikojnë jetët tona bashkë me të ashtu quajturit planet, që në fakt në gjuhën e Vedave quhen graha, sepse hëna shkon çdo ditë në përyesi të ndryshme që quhen nakshatra, pra hëna lëviz, rrotullohet rreth tokës, rreth qendrës së tokës, ashtu siç bën edhe dielli. Hëna së bashku me diellin rrotullohen rreth polit, rreth yllit polar, pra polit, apo qëndrës së tokës, për shkak të lëvizjes së tyre rreth qëndrës së tokës, krijohet koha, minuti, moon dhe ora, ari, dielli. Dielli çdo muaj shkon në 12 shenjat e zodiakut duke krijuar 4 stinët gjatë një viti. Të parat shqiptar ishin më të ndritur se ne sot. Legjendat shqiptare janë të mbushura me lidhjen e hënës, diellit, yjeve, sidomos tek eposi kreshnikëve. Dituria e pastër gjendet e ruajtur edhe brenda gjuhës shqipe, por e kodifikuar.
Në fakt, dituria hynore pa vdekshme vetave ndodhet edhe vetë brënda gjuhës Shqipe. Një nga kalendarët akoma gjallë dhe në ditët e sotme është ky, kuptohet, është plan dhe rumbullakët, fare qartë të regon lëvizin rrethore të dielit rreth qëndrës të tokës. Pra në kozmologjinë vedave, toka është plan i shesht dhe quhet Budevi, apo Bumandal. Teoria se toka është glob është krijuar këto 500 vitet e fundit. Të gjitha llogaritjet matematikore, lëvizje e saktë të planetëve, eklipset, si dhe çdo llogaritje, bëhet në bazë të tokës së shesht, llogaritet e sakta. I gjithë plani i ekzistencës quhet i në tokë quhet Bumandal. Pjesa ku ne jetojmë quhet Bharat, sepse gjitha kjo bota drejtohet nga një mbret së pari që quhej Bharata. Emri Britanis që sundon gjithë botën sot e ka marrë emrin nga Mahabharat, Great Britain, pra Britania e Madhe. Maha e Madhe, Bharat, Bharat. Gjithashtu, sipas Vedave, një nga emrat e Perëndeshës Tok, Prithvi, është Bharat Mata, nëna Tok, e cila është një nga format e energjisë femërore hynore, Shakti, e quajtur ndryshe Gaia, Kau, Lopa e shenjtë, toka, geb, barat, energjia primordiale, e tjerë. Forma e tërë universit është në formën e një veze. Në shumë mitologji quhet veza e artë, apo si pas vetave, Brahmand. Kumand do të thot vez, apo kemi dhe latinishten, mondo, pra bot. Pra si një vez gjigande dhe po të ndash ato në 14 fetë në copa horizontalisht, se cila copë, do tjetë një rreth plani, pra e shesht. Pjesa e fetës e planit, ku është bota jonë këtu, është mjaft e vogël dhe qenjet apo njerëzit që jetojnë brenda saj kanë kapacitete aftësi të kufizuara, dituri të kufizuar, pikpamje, shikim të kufizuar. Kjo pjesa e planit ku jetojmë ne është si një farë bote burgu. Shumica e gjërave nuk janë të qarta, ka sëmundje, vdekje, lufta. Shisa që kemi janë të limituara, jo të plota, kënaqësira zgjasin pak e shumë të tjera. Edhe ata që thonë që kanë shkuar në hën apo do ikë në Mars, janë gënjeshtra, filma. Sepse askush mund të dalë prej këtej, universi ka rregulla. Po të arrije të shkojë në një plan ekzistence më të lartë se toka, si Buvarlok, Asvarglok e të tjerë, atëherë ti arrin të shikosh se si është toka në të vërtetë, sa e madhe është. Sa e sheshtë është ajo, njësoj si që një shqiponjë shikon terenin, e sheshtë apo se ku zvariten gjarpërindë. NASA, që është thjesht një ikon, ka përgjinishtruar njerëzit duke treguar gjithmonë tokën si top, glob, disa herë thotë se është në formë në një topi, patate, sferoidi, pra sa ta vetë se kanë vendosur të sakë gënjeshtrën e tyre. Qëllimi është që të shfaqin një ide të gabuar nga çfarë toka është në të vërtetë, që njerëzit të jenë gjithmonë të ngatëruar. Siç thonin gnostikët, e vërteta të shpëton. NASA e të tjerë mashtrojnë duke na thënë se toka rrotullohet rreth diellit. Dielli apo sistemi ynë rrotullohet rreth galaktikës. Çdo gjë rrotullohet rreth njëra tjetrës pas një shkak arsye, pas një qëllim. Në mënyrë që askush të mos mendojë në fakt që vertikalja është rëndësishme, ka sipër dhe poshtë. Planet, do të thot, pra plan, do të thot rafsh, diçka e shesht, dhe tëja, në fund fare, do të thot kryzim, kalim. Lindja në tokë është një shans për të kaluar, merituar një lindje, tek planet më të larta të ekzistencës. Planet e larta që nuk kanë as sëmundje, as dhimbje, por kanë një gjatësi më të madhe se 100 vite dhe mund të përjetosh vetëm kënaqësi, liri, paqe, dashuri e të tjerë. Në fakt, toka ku ndodhemi, ne ka një qëndër dhe çdo gjë rrotullohet rreth tokës me qëndër yllin polar. Dielli hëna, apo planetët, që në fakt nuk janë planet, ato janë thjesht plazma, pra as gaz, as lëng, as solid, as fizik, janë graha, të cilët janë 7 ditët e javës, hëna, perëndit e 7 ditëve të javës.
Dili, Hëna, Marsi, Mërkuri, Jupiteri, Venusi, Saturni. NASA i ka mësuar njerëzit se ata mund të shkojnë të udhtojnë në Mars, në Hën, etj. Në mënyrë që njeriu të harxhojë energjinë e tij të limituar, sa më shumë kohë në drejtim të gabuar, të punojë për diçka që është e pamundur. Gjithë qëllimi është që njeriu të mos zbulojë se ka plane më të larta ekzistence dhe me frekuenca më të larta, më të mira se këtu. Kur ti zbulon që toka është e sheshtë, atëherë kupton se ekziston gjithashtu e poshtmja dhe e lartmja. Pra ka në fakt qenie të lartë dhe të ulët, ashtu siç ka dhe plan ekzistence, të lartë dhe të ulët. Dhe ti, në bazë të veprimeve që bën në tokë, mund të zgjedhësh se ku dëshiron të shkosh. Pasi zbulon se toka është e sheshtë, atëherë ti fillon të kuptosh se si funksionon universi në të vërtetë. Toka është plani në mes, pra ka 7 plane së bashku me tokën sipër dhe 7 plane ekzistence poshtë tokës. Në mitologji nordike, plani i tokës, gjithashtu, është në mes të kozmosit, në mes të universit dhe quhet Midgarden. Sipas kozmologjisë së Vedave, toka quhet Bhumandal. Dhe në të gjithë mitologjit e botës kuto, toka ishte e sheshtë, si që shikojmë edhe në figurë. Më lokë që është plani më lartë ekzistencës, ka mbretëritë më të lartë asajo, apo botët tjera, ku energjit janë supreme. Kur multiversi u krijua, të gjitha planet ekzistencës u krijua njëkohësisht. Përveç faktit se atëherë nuk ishte ferë, pra mbretëria dhimbjes dhe torturës nuk ekzistonte. Mbretëria e dhimbjes dhe torturës, pra bota e ferreve, që quhet Narak, u krijua kur njeriu filloi të thyente ligjet e multiversit. Për të shkuar tek planet e larta të ekzistencës, ty të duhet të rrisësh nivelin e ngarkesës solare të shpirtit, e cila mund të bëhet ndërsa ke një jetë toksore. Por të duhet dituria Vedave, dituria e ndriçimit të shpirtit, dituria që shqiptarët në kohët e arta e zotëronin dhe praktikonin, por tashmë e humbur. Të lashtët e dinin këtë dhe lindnin në tokë në mënyrë që të evolonin, pra rrisnin nivelin e tyre të ngarkesës së shpirtit, duke bërë të mundur udhtimin për në planet e larta të universit, qoftë edhe kur ishin gjallë. Lindja si toksor është një mundësi për të përgatitur shpirtin që të pranohesh në planet e larta të ekzistencës, sepse rëndësishme për të ditur është se një nga kërkesat për të pranuar në planet më të larta të ekzistencës është se duhet të kesh sjelljen e duhur, pra duhet të kesh dituri. Kjo është arsyeja kryesore pse njerëzit kanë ngjecur në ciklin e reinkarnacioneve jetë-vdekje këtu në tokë, sepse nuk kanë diturinë e Vedave mbi sjelljen e duhur bazë, si qëndërzimi i trupit, i të folurës, lidhja e duhur me natyrën këtu e shumë të tjera. Që unë mësojnë zënësve të mi në meditimi Lotus Ocean. Nëse toka do të rotullohej rreth diellit dhe sistemi ynë diellor rotullohet rreth galaktikës, rrugës së qumshtit, atëherë toka, si një top, siç na tregojnë, shihet si një pikël e parëndësishme fare si pas mësimeve dhe mashtrimeve të tyre. Në kozmologjin e Vedave, toka është e sheshtë, toka është e palëvizshme, dhe në kozmologjin e gjithë vëndeve të botës përfshirë vëndin tonë. Të lashtët shqiptare dinin këtë. Aforisma e Petrushejt thotë se qëndra qëndron. Pra çdo gjë që është në qëndër, qëndron, nuk lëviz. Toka është në qëndër të universit, ajo nuk lëviz, nuk rotullohet. Yjet, dielli dhe Hëna rrotullohen rreth tokës, rreth qendrës së tokës. Sipas Vedave, toka është në qendër të universit, e cila i jep tokës pozitën e saj të vërtet të duhur. Fetë abrahamike, shkenca klasike, shkollat, filmat, Star Wars, Star Trek e të tjerë i kanë mësuar njeriu se rrotullohemi rreth diellit dhe plot gënjeshtra të tjera. Ndërsa gjithë dituria Vedave të mëson
se ekziston lart dhe poshtë dhe ka veprime të duhura që duhet të bësh ndërsa jeton në tokë, që do të rrisin vibracionet për të arritur planet e larta të ekzistencës. Aty nuk ka as vuajtje, as dhimbje. Ka vetëm kënaqësi. Ata donin që të na jepnin përshtypjen se ne ndodhemi në një top të vogël, duke u sorollatur në përhapësirë kocë-koti, pa ndonjë qëllim evoluimi shpirtëror, pa vlerësuar këtë jetë që na është dhuruar nga vetë hynia. Për të na mësuar se jeta jonë s'ka ndonjë qëllim të rëndësishëm që të harxhosh jetën kot sa më kot. Bota ku ndodhemi ne i ngjan një loje kompjuterike. Nëse nuk e kalon testin këtu, nuk pranohesh në planet e larta apo nivelin tjetër më të lartë. Ndërsa jeton në tokë, nëse ti nuk punon me veten, nëse nuk rrit energjitë tënde, duke ndjekur dhe jetuar sipas ligjeve ynore, atëherë ti nuk do të arrish planet më të larta të ekzistencës, qoftë edhe pas vdekjes, dhe do të rikthehesh përsëri në një reinkarnacion tjetër, përsëri në tokë. Njeriu prandaj lind në tokë për t'u përgatitur, për t'u trajnuar, për të shkuar në plane më të mira jetese. Një nga veprat e duhura që të di karma të këqia dhe që duhet bërë në tokë, dhe që siguron udhëtimin në planet më të larta të ekzistencës, është ligji hynor, lavdërimi, përkulja dhe shërbimi ndaj më të lartit dhe hynorit. Graviteti që na kanë mësuar në përshkolla nuk ekziston, vetëm dendësia ekziston. Si janë planet më të larta, si janë këto plane më të ulta, ekzistence? Për shumë në planet më të larta se toka, një ditë atje është sa miliona vite këtu. Atje nuk ka dhimbje, tortur, nuk ka ferë, nuk ka smundje. Sa me lartë plani ekzistences, aq me madhe dashuria, kënaqësia, fuqia, energjia. Gjërat e mira zgjasin më shumë, dashuria është jashtëzakonisht e pastër, atje nuk ka korrupsion. Në planet më të ulta se toka, trupi që t'jepet është më i dëndur, vibracionet janë më të dëndura. Në fakt toka është planet, ndërsa të ashtu quajtur planete, që janë Venus, Jupiteri, Saturni, Merkuri, Marsi, Hëna dhe Dielli, quhen graha, ato nuk janë planete. Ato janë arketipet të cilat kanë fusha energjie, janë forca hynore që punojnë për Zotin, që na krijojnë jetën këtu, në varësi të veprimeve që ne kemi bërë, qoftë në këtë jetë apo para kësaj jete. Çfarë ndodhi vallë me tokën? Më përpara nuk ishte dhimbje, sëmundje, tortur, vuajtje në tokë, por njerëzit në përgjithësi i thyen, i kundërshtuan ligjet e multiversit, ligjet hynore, dhe si pasoj ata humbën fuqinë e tyre. Njeriu ka qenë kundre ligjeve hynore që prej minimumi 5.000 viteve në tokë, që do të thotë se genet tona për shkak të paraardhësve tan janë të ndotura dhe duhet punë, pra dituria vedave për t'i pastruar. Dituria vedave i përket tërë kësaj bote dhe ajo vetëm i përmban ligjet hynore. Kështu njeriu krijoi ligjet, rregullat e veta njerëzore, që është sistemi ku ne jetojmë, shkollat, punët, bankat, sistemi monetar, filmat, gjithçka, të cilat në shumicën e rasteve bie në kundërshtim me ligjet hynore. Dhe kur njeriu humbi fuqinë, pra ra, disa qenie të tjera e shfrytëzuan këtë fakt. Dhe sistemi që ata kanë ngritur sot, Matrixi, është i tillë që njeriu gjatë gjithë jetës së tij mos të dijë të vërtetën, mos të zgjohet, të rinë në gjumë, të mos evolojë në shpirt. Ata duan të mbajnë njerëzit sa më shumë sklever dhe mos të dalin kurrë nga cikli i lindjes, vdekjes, i vuajtjeve e tjerë. Perversiteti i parë që ndodhi midis njerëzve sipas Vedave ishte kur njerëzit filluan të rebelohen ndaj forcave qenieve më të larta. Rregulli është që duhet të lavdërosh, përkulesh dhe shërbesh më të lartit dhe hynorit. Por së pari duhet të kuptosh kush është më i larti dhe hynori. Kur ti përpiqesh të përballesh me një qenie të lartë, ti ke thyer ligjin hynor të multiversit. Edhe pse pa vedije dhe për shkak të padituritë, sa herë që ti thyen ligjet hynore, ti do t'jesh në telashe për herë. Qenjet që kanë fuqi për momentin nuk duan që njerëzit të mësojnë mbi ligjet hynore, sepse njeriu do të riste fuqinë e tij solare, shpirtërore dhe nuk do të ishte më sklav i sistemit. Në çfarëdo lloj plani ekziston, ti për herë do të përmballesh me qenie të ulta apo të larta.
Ligjet hynore të mësojnë se si të sillesh në mënyrë të durë që kur mos të jesh në të lashe. Nëse sillesh keq me një qenie të lartë, atëherë i krijon vetes një karma mjaft të keqe dhe njëkohësisht do të humbasësh fuqinë. Ata që kanë pushtetin në tokë duan që njeriu të mos marrë vesh kurrë, që ai mund të ngrihet në çdo situatë që ndodhet. Njeriu s'mund të udhtojë në planet e larta, pa e ditur së pari se toka është e sheshtë.